Vetëm pak metra largodinës së bashkisë së Durrësit mund të gjesh çdo ditë të shtrirë në rrugë fëmijë apo familjar që kalojnë netët në të ftohtë. Pa një strehim mbi krye, ata janë të detyruar të flenë jashtë. Pamjet të tilla janë shndruar në rutinë për autoritetin vendor. Një gjumë i trazuar ku ndoshta ëndra e përditshme është një shtëpi e ngrohtë. Një fëmijë që ka të drejtë të ushqehet, të shkollohet dhe të ketë një fëmijëri të lumtur. Por për fat të keq, nuk është i vetmi. Pasi shifrat e përdisuar në lidhje me këtë problematik mungojnë. Fatin e këtij fëmije kanë edhe qindra të tjerë, si pasojë e mungesës së mundësive dhe indiferentizmit, jo vetëm të institucioneve, por edhe të OJF-ve të panumërta që në kombim të fondeve mjaftohen me seminara apo trajnime. Pamje të trishta që të bën të kuptosh se koha kur mi gjeni shkruan të vargje për varfërinë dhe mjerimin nuk është larg. Madje ato janë ulur këmbëkryq në qendër të qytetit bregdetar.